C'est bien, je pense que Pierre Louaïa est parti, mais sur sa propre fondation. Po kjo ishte një darkë tradicionale pune që organizon përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian, që është përgjegjës për politikën e jashtme dhe sigurinë. Dhe me këtë rast të gjashtë liderët e shteteve të Ballkanit Perëndimor morën pjesë në këtë darkë pune, në të cilën theksi ishte tek raporti i Ballkanit Perëndimor me Bashkimin Evropian. Për nevojën e afateve në të ardhmen, në mënyrë që sa më shpejt të gjitha vendet të avancojnë në integrimin evropian. Unë kam vënë theksin në veçantë te çështja e nevojës për liberalizim vizave për Kosovën, por jo vetëm kaq. Kemi nevojë për investime në ekonomi, të cilat në përgjithësi e zvogëlojnë emigrimin dhe e rrisin punësimin posaçërisht për rinin. Ndërkaq në anën tjetër, të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor do të mund të ecin shumë më shpejt nëse i përmbahen tri, le të themi, vlerave të e transishme. E para është demokratizimi, pra luftohen autokracitë në Ballkan. E dyta është sundimi i ligjit, pra luftohen oligarkitë në ekonomi, dhe e treta është ballafaqimi me të kaluarën, pra eliminohen nga skena politike e institucionale kriminalitet luftës. Edhe më tej në Ballkanin Perëndimor, siç e dini, kemi edhe kriminal të luftës dhe kriminal të paqes, të cilët dominojnë me institucionet dhe me partitë politike. Kjo do të marrë fund. Dhe në këtë mënyrë besoj që do të krijohen kushtet edhe për më shumë shpresë brenda Ballkanit Perëndimor, më shumë besim për të ardhmen, por gjithashtu edhe për një bashkëpunim i cili është afatgjatë dhe i drejtë. Po e ritheksoj demokratizimi kundër autokracisë, sundimi i ligjit kundër monopoleve dhe oligarkëve në ekonomi dhe gjithashtu ballafaqimi me të kaluarën, meqense në jetrat tona i kemi përjetuar katër luftra në Ballkan, përgjegjësit për të cilët dhe shumë prej fajtorëve, qoftë urdhëdhënës, qoftë ekzekutor, vazhdojnë të jenë të pajisur me pushtet politik dhe ekonomik. Por një prej tyre që ka rol aktiv në një shtetë që në madje nuk ishte sonte për darë dhe dërgoj i zëvendësën. Është e qartë se nuk ka qenë përbërja si që është menduar në fillim, ka pasur zëvendësime, kësisoj nga Serbia, në vend se të vije presidenti, erdhe kryeministrja, por gjithashtu do të vazhdojt me të takime, ishte një dakordim që takimi i radhës do të mbahet diku në Balkan, herën e arshme, dhe njëri prej vendeve do të jetë vendi Miqoqir për këtë. Në takim përveç se zotri Borrell, ishte dhe zotri Varhelyi, i cili është komisioneri për fqinjësi dhe zgjerim. Unë theksova që Ballkani Perëndimor është në Evropë, por Bashkimi Evropian duhet të bëhet Evropë, në kuptimin që duhet ta përfshijë Ballkanin Perëndimor dhe në këtë mënyrë të bëhet vetja. Unë besoj që Bashkimi Evropian duhet të mbrohet në shekullin 21, për shkak se është projekti më i rëndësishëm i paqes pas përfundimit të luftës së dytë botërore. Dhe unë do të thosha edhe projekti më i rëndësishëm i progresit edhe i mirëqenies, që është edhe vlera dhe dobi që duhet të ndahet nga të gjithë. Zoti Kryeministër, kjo është vizita juaj e dytë në cilësinë e Kryeministrit për herë të dytë të Kosovës dhe është vizita e fundit para ardhjes së radhës në kuadër të rinisjes së dialogut. Këç ka dimër se dialogu do rinis para datës 22 qershor. A keni ndonjë datë pak më të saktë? Do të jetë diku aty rrotull mesit të qershorit, nuk mund ta them tani saktësisht, mirë po do të ketë takim për të diskutuar se si të vazhdohet me dialogun më tej,
cili duhet të jetë kapitulli i ri i këtij dialogu, me çfarë agjende e kështu me radhë. Pra, kemi nevojë të dakordohemi për procesin përpara, me qëllim se nuk mund të vazhdojmë ashtu siç ishte në këto vitet e fundit e me qeveritë e kaluara. Duam dialog të përgatitur mirë, parimor, si palë të barabarta, në të cilët natyrisht thelbi është ajo që tashmë e ka thënë jo vetëm presidenti i ri amerikan Joe Biden, por edhe shumë lider të tjerë botëror, se zgjidhja e ka emrin në formën e të fjalshit njohja reciproke. Pra, as Serbia se një Kosovën, pas Kosova se një Serbi, dhe njohja reciproke është ajo e cila do të kontribon të shumë për paqen, stabilitetin dhe sigurin afatgjate në Ballkan. Mirë, për si e cilësoni ju këtë takimin e mesit qershorit, rinisje, vazhdim të dialogut apo takim? Ky është takim i Kryeministrit të Republikës së Kosovës me presidentin e Republikës së Serbisë dhe nga ky takim do të shohim se sa mund të ketë dakordim dhe ku do të ketë dakordim për mënyrën dhe agjendën e ecjes përpara. Unë jam në fillim të mandatit, presidenti i Serbisë është në fund të mandatit. Ndërkohë, si që dini, preokupimi im kryesor janë reformat të shumë fishta në Republikën e Kosovës, për çfarë edhe na ka votuar populli i Kosovës, pra që të bëjnë maksimumin ton për ta luftuar korrupsionin e cilin drejtësi dhe gjithashtu të cilin dhe investimin ekonomi në mjus të arrisin punësin. Si shkon koordinimi në Kosovë, pregatitja për vazhdimin e dialogut, opozita kërkon nga ju që të paraqisni një platformë për dialog, kemi dëgjuar edhe sot. A keni një platformë të gatshme për dialog dhe si do të përfshihet opozita? Janë dy hapa para prak që besoj se duhet të ngjojmë. I pari është ai i takimit me liderët opozitar, në mënyrë që ta diskutojmë hapur çështjen e kapitullit të ri të dialogut me Serbinë. Dhe i dyti është ai i një lloj diskutimi që duhet të ndodhë në Kuvendin e Kosovës lidhur me gjendjen aktuale ekzistuese sa i përket raporteve me Serbinë, e ku natyrisht bëjnë pjesë edhe ato marrëveshje të arritura, të cilat duhet të trajtohen nga pikpamja edhe e përmasës së zbatimit të tyre, edhe të ndikimit të tyre në realitetin e qytetarëve. Ju e dini se edhe në bazë të rezolutës nga shtatori i vitit 2010 në Asamblenë e Përgjithshme të Organizatës së Kongut Bashkuar, nuk përmendet fjala negociat, por dialog. Ai rezolutë vije më një herë pas opinionit këshillëdhënës të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Pra është dialog ndërmjet dy vendeve për të zgjidhur kontestet ndërshtetërore dhe unë edhe për këtë jam i thirrur në bazë të pozitës që kam, por kjo njëkohësisht përfaqëson edhe bindjet e mia sa i përket të ardhmes më të mirë. Pra, edhe do të takoj liderët opozitor, por gjithashtu edhe do të diskutojmë në Kuvendin e Republikës për një lloj radiografie, një lloj skanimi të gjendjes aktuale sa i përket trashëgimisë që kemi prej marrëveshjeve nga e kaluara. Sipas dokumenteve të ndryshme, numri i marrëveshjeve variron prej 15 deri në 53, po mendoj që kjo është një gjë për të cilën edhe mund të merrem vesh, për tjerat nuk do të jetë kaq kollaj. Shumë tak bisedime keni pasur qoftë në mënyrë virtuale apo përmes telefonit me disa liderë botërorë. Me çdo gjithë përfshirë edhe kancelarën gjermane Merkel, kanë përmendur dialogun. Pak a shumë dihen qëndrimet e juaja për dialog. A kanë ata mirë kuptim për këto qëndrime? Të gjithë ata e kuptojnë se pjesë e fitores sonë është edhe çështja e qëndrimit tonë edhe qasjes tonë sa i përket dialogut me Serbinë, donë se kjo nuk ka qenë prioritet i yni as në fushat, as në programin tonë qeverisës. Me fjallë tjera, ata e kuptojnë se tash ne jemi të thirur të paraqesim qëndrimin tonë të ri, dhe në anën tjetër
e kuptojnë që nuk ka një trashëgimi të lavdueshme me të cilën do të mund të insistohej për kontinuitet. Në të dy këta regjistra, besoj që ne jemi përgjigje e duhur dhe nuk jemi kundër dialogut në parim si që kemi theksuar pa numër herë, por jemi për dialog parimor, ku Kosova nuk është më objekt në tryez, por është subjekt rrethësaj, bashkë me palën tjetër dhe me ndërmjetësit apo facilitusit, si shto nga njëherë, bashkimi evropian me mbështetje në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Unë mendoj që me një lidhje të re transatlantike në një rënon dhe me një sinkronizim me bashkimin evropian e brenda bashkimit evropian anën tjetër, dialogu mund të ketë ardhme më të mirë në muajt, është edhe vitet në vijim, më parë muajt se vitet, se sa që ky është rasti në gjithë këtë dekad, prej se ai është zhvilluar në këto zyra që janë prapa ne. Është e pamundur që të jeni në Bruxelles e të mos përmendet dy çështje. E para është liberalizimi i vizave. A ka gjasa që mbështetja gjermane të shëndrohet me një trishni gjermane ndaj vendeve tjera dhe vërtet të liberalizojnë vizat? Dhe e dyta është çështja e vaksinimit. Kanë filluar edhe disa shtete të Bashkimit Evropian në mënyrë individuale që ofrojnë donacione. A do të përshpejtohet procesi i vaksinimit në Kosovë? Së pari, ne kemi shumë shpresë përveç se besim tek Gjermania, e cila si shtyllë politike, motor ekonomik i Bashkimit Evropian, do ta përdor fuqinë e saj në mënyrë që edhe shtetet skeptike për Kosovën, sa i përket imazhit politik, ta ndryshojnë qëndrimin e tyre. Natyrisht nuk ka garancion për këtë gjë, mirë po ka vullnet të mirë dhe shpresë të madhe. Kosova i ka plotësuar të gjitha kriteret teknike që janë më shumë se dy fishi i atyre të shteteve rrotull si puna e Maqedonisë së Veriut, Shqipërisë ose Serbisë. Mirë po është e vërtet që imazhi politik që nuk është kriter teknik, nuk është më i miri për Kosovën, për shkak të këtë qeverisjeve të kaluara, mirë po ne do të bëjmë maksimumin që edhe kjo të përmirsohet, ndërkohë që ka edhe elemente të cilët nuk janë plotësisht racionale në kundërshtimin e liberalizimit viza për Kosovën, kanë të bëjnë me paragjykime dhe kanë të bëjnë me dinamikat e brendshme politike të shteteve anëtare, ku besojnë që Gjermania do të mund ta luan të një rol të rëndësishëm. Pritjet e qytetarëve janë që pikrisht kjo qeveri tani është ajo e cila mund të bëjë atë hapin vendimtar që të ketë liberalizim të vizave, por sërish ne bëjmë maksimumin për imazhin, veç se brenda Bashkimit Evropian me siguri se Gjermania dhe jo vetëm ajo do të bëjmë maksimumin në mënyrë që shtetet si Franca e Holanda apo vendet e ulta ta eliminojnë atë perde skepticizmi kure mendojnë dhe shikojnë Kosovën. Ndërka që sa i përket vaksinave, po është e vërtet që me hyrje në muajin maj e drejt qershorit janë duke rritur mundësi që të marrim edhe më shumë vaksina. Unë jam i bindur që do të arrim 60%-shin në këtë vit, por sidomos i kemi intensifikuar përpjekjet tash kur presim që pas një muaji të filloj masivisht të vijë mërgata në Kosovë. Dhe në këtë mënyrë, si një pjesë shumë e rëndësishme e fuqisë përgjithshme blerëse e kërkesës agregate në ekonominë e vendit tonë, se na ndihmoi për një lloj ripërtrirje në kushtet e pandemisë COVID-19, me qenë se si që dim, nuk është në pyetje vetëm shëndeti publik, por edhe ai socioekonomik. Faleminderit. Faleminderit.